Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në radiotelevizionin publik të Kosovës. Talat Xhaferi, deri tash kryetar i kuvendit të Maqedonisë së Veriut, sot pritet ta marrë mandatin për formimin e qeverisë teknike. Kjo vjen pas dorëheqjes që dha dje kryeministri Maqedonas Dimitar Kovacevski e që sipas marrëveshjes së përzhinës qeveria teknike formohet 100 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare të cilat janë më 8 maj. Kuvendi për sot ka caktuar seancë ku do të konstatohet dorëheqja e qeverisë aktuale dhe e kryetarit të kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Ndërka që zgjedhja Xhaferit në krye të ekzekutivit dhe e qeverisë së re, pritet të ndodhë të dielën pas përfundimit të debatit të deputetëve në kuvend. Teksa bashkësia ndërkombëtare në vazhdimësi po bën thirrje për normalizim të raporteve dhe zbatim të marrëveshjeve mes Kosovës e Serbisë, kryeministri Albin Kurti ditë më parë kërkoi që rruga e normalizimit të raporteve të mos kushtëzohet me integrimet evropiane, pasi, siç tha ai, Serbia nuk është e interesuar për normalizim. Megjithatë, zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë përjashtuar mundësinë që të ndahet procesi integrimeve evropiane nga dialogu. Zëdhënësi Bashkimit Evropian Peter Stano ka deklaruar se BE-ja ishte shumë e qartë në shumë raste, por edhe në dokumente ligjore se rruga e Kosovës dhe Serbisë në Bashkimin Evropian kalon nëpërmjet dialogu të lehtësuar nga ata. Me fjalë të tjera, mos përparim në dialog do të thot asnjë përparim në procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian, ka deklaruar Stano. Ndërkohë në pjesën veriore të Mitrovicës ende nuk ka nisur faturimi energjisë elektrike për këtë muaj. Pikërisht më 1 janar të këtij viti, furnizuesi Elektrosever ka marrë përgjegjësim për konsumimin e energjisë në veri. Pas më shumë se 20 vitesh, energjia e konsumuar në pjesën veriore do të paguhet sikur në pjesën tjetër të territorit. Elektrosever nuk ka treguar se kur do të nisë shpërndarja e faturave të qytetarët për këtë muaj. Megjithatë, qytetarët serb thonë se këtë muaj ka nisur edhe të kursejnë energjinë elektrike, pasi do të nisin të paguajnë atë. Faturat të tilla të konsumit të energjisë elektrike nuk shihen akoma në veri të Mitrovicës. As në hyrje të ndërtesave në qytetin e Mitrovicës Veriut, të cilat kryesisht janë të banuara nga qytetarët serb, nuk shihen faturat të lëna në hyrje të ndërtesës. Disa nga qytetarët e komunitetit sërb i kanë thënë në RTK-s se akoma nuk kanë pranuar faturat për energji elektrike. Akoma jo, tash po e kursejmë energjin, por nuk jemi mësuar të paguajmë. E kursejmë energjin elektrike njëjtë si kur për para. E në hyrje të ndërtesave shihën njësorët matës të energjisë elektrike. As në qytetin e Zveçanit nuk ka nisur faturimi energjisë elektrike, mirë po edhe këtu. Disa nga qytetarë të komunitetit sërb thonë se energjia e shpenzuar duhet të paguhet. Mendojmë se duhet të paguhet, e kursejmë tash nga pak. Jo, nuk e kursejmë për nevojat që duhet pa tjetër. Në komunën e Zveçanit ende nuk ka nisur faturimi energjisë elektrike në ekonomitë familjare. Në një përgjigje për RTK-n, nga Keci, kanë thënë se nuk merren me faturimin e energjisë elektrike, por vetëm me distribuim, duke na referuar të marrim përgjigje nga furnizuesi i licencuar që operon në veri të vendit, Elektrosever. Ekipi i RTK-s gjatë ditës ka qëndruar në veri dhe ka kërkuar një deklarim nga Elektrosever, por nuk ka marrë përgjigje. Zyrtarë të kësaj kompanie kanë thënë se ndoshta do të përgjigjen ditëve në vijim. Zëvendës Ministri Infrastrukturës Hysen Urmishi ka marrë vendim për shkëputjen e marrëdhënies së punës për 3 ekzaminer të angazhuar në Departamentin për Patent Shofer. Urmishi ka shkruar në rrjetin social Facebook se ky vendim ka ardhur pas informacioneve për keq përdorime të mëdha në procesin e punës. I njëjti paralajmëron se në vijim do të prezantoj të gjeturat e këtyre keq përdorimeve që lidhen me Patent Shofer gjithandej Kosovës.
Makinat e vjetra evropiane po rishitën gjithnjë e më shumë në vendet e varfra të Afrikës. Makina më e lirë shitët për 2500 euro, por një makinë e mirë shpesh kushton sa dy fishi i saj. Shumë makina të vjetra që evropianët nuk i duan më dërgohen në Afrikë në shtete si Senegali. Atje makinat mblidhen në parkingje të mëdha dhe më pas shiten. Makina më e lirë shitet për 2500 euro për një makine mirë shpesh kushton dy fishin e saj. Disa janë në gjendje shumë të keqe, nga 15 deri në 20 vjeç dhe shumë doce. Por kjo është shpesh alternative vetme për blerësit në Afrikën perëndimore, pasi nuk ka fabrika makinash, andaj përdoren makinat e vjetra ndoce dhe të rrezikshme. Si rezultat, nivellet e ndotjes vetëm në Lome janë 5 herë më të larta se sa rekomandohet nga OBSH, kryesisht për shkak të automjeteve të vjetra. 4 deri në 5 milion makina të përshtatshme për grumbullimin e skrapit në vendet perëndimore arrin në Afrikë çdo vit, duke përfaqësuar pothuajse gjysmën e të gjitha automjeteve të përdorura të shitura në mbar botën. Të nderuar shikues, ndoqët lajmet në RTK, bashkë me ekipin realizues, ju falenderojmë për kohën që ndatë me ne. Mirë pafshim.